Përshëndetim ishte dashur të televizionit First Channel, jemi këtu me emisionin Antipod në First Channel, ku çdo të mërkurë nga ora 23:30 deri në orën 22 jemi me tema të ndryshme dhe me panelist apo mysafir të cilët do të debatojmë rreth këtyre temave që ne e zgjedhëm, ndërsa sot tema është marrëveshjet mes dy qeverive të nënshkruar ditë më parë në Tiranë. Për këtë temë sot të ftuar në studion Bajrush Morina, gazetar. Bajrush, mirë se erdhe. Arber Geci, analist politik, është Nezhmedin Spahiu, i cili mirët edhe me analiza, profesor dhe pronari i televizionit Mitrovicës. Gjithashtu është edhe Fadil Lepaja, analisti unë i rregullt dhe kolumnisti, i cili në çdo debat e kemi të pranishëm. Mirë se erdhët në studiot e First Channel, në emisionin Antipod. Fillimisht, miq të dashur, do ndjekim një histori të shkurt lidhje me marrëveshjet që u arritën në Tiran, pastaj do të kthehemi në debat. Miq të dashur, pastaj histori mi rikthyer në studio ku do të vazhdojmë me debatin me të ftuarit ton këtu në studiot e Antipodit. Do të luajmë zoti Morina, zoti Morina, çfarë pritet nga këto marrëveshje, nga këto 19 marrëveshje të arritura dhe si e vlerësoni takimin e këtyre dy qeverive? Takimi i dy qeverive në Tiranë përtej dekorit politik deri diku folklorik ku qezi me ngjyrat flamurit të Kosovës e tjera tjera, mendoj se duhet që të arsytoj dhe po dua të shpresoj se të dy kryeministrat, të dy qeverit, të dy vendet tona si duket do duhej spaku të harxhojnë folklorin e tyre politik atë ditë dhe atë ditë të merë fund gëzimi tyre për këtë bashkim të dy shteteve, bashkim programesh, projektesh, marrëveshjes dhe prej ditës nesërme po shpresoj se në kufijtë të Kosovës dhe të Shqipërisë nuk do të ketë pengesa për patatet dhe domatet e Kosovës dhe nuk do duhet kishte pengesa për cementin e Shqipërisë në Kosovë, sepse ne viteve të fundit jemi përballë edhe me absurditetet e tilla, në cilat mes kufirit të dy shteteve ka pas pritje të gjata, ka pas pengesa, kryesisht burokratike, por edhe politike, të cilat deri më tash qeverit e dy vendeve, të gjitha qeverit edhe të kaluarat në Shqipëri edhe të kaluarat në Kosovë edhe këto që janë tash janë marrë me tepër me deklarime politike, por që në fakt në kufit mes dy shteteve ka pas pritje të gjata, ka pas rend, ka pas burokraci, mandje ka pas edhe vendime të ministrive për pengimin e qarkullimit të mallarve, të njerëzve edhe të ideve. Unë dua të besoj se të dy qeverit e vendeve tona tashmë janë të vetishme se këto marrëveshje të cilat janë nënshkru dhe duhej që një afat sa më të shkurt të implementohen dhe të filloj zbatimi, përfshirë këtu edhe heqen krejtësisht të kontrolit kufitar, si dhe mos tash në sezonën e verës kër fillon turizmi në Shqipëri, dhe si dhe mos dhe duhet heqe e gjithë barjera e qarkullimit të mallarve mes dy shteteve, sepse ndërtimi i rrugës kombit që e quajmë ne, nuk ka kurfar kuptimin që fësaj mund të shfrytëzohet vetë, që fësaj kjo rrugë shfrytëzohet vetëm për 2 muaj ose 3 muaj sa gjatë sezona verës dhe 6 muaj të tjerë në për këtë autostradë qarkullojnë njëherë 20 minuta një veturë apo një kamion ose një shleper. Pra, unë dua të besoj se pas takimit të parë që ndodhin në Prizrenë, kishim vetëm deklarime edhe kishim vetëm vullnet të dy qeverive, po jo implementim praktik të marrëveshjeve. Tash, pas takimit të Tiranës, besoj se nuk ka kurfar arsyetimi në qofse vazhdon përsëri blokada në kufit mes Kosovës dhe Shqipërisë, në qofse pengohet qarkullimi i lirë i njerëzve, i mallarve, i ideve, dhe se kufiri ose bashkimi kombëtar nuk mund të bëhet, për mua nuk mund të bëhet në Evropë qofse nuk bëhet praktikisht në rajonin ton, pra qofse nuk bëhet në Morinë edhe në pikat kufitare të tjera të vendit. Zoti Spahiu, dhe është të pyetur, duke pas parasysh në shkrim në marrëveshjes 19 janarit në Prizren dhe disi nuk u zbatua as pak, po thuaj, shumë pak nga ato marrëveshje arritën, që ka pritet nga ato marrëveshje tani, të cilat unë nënshkruan? Në ratë parë, më thonë, këto takime janë shumë të vënuar. Unë kam pritur që me njëherë pas luftës,
menjëherë me formimin e qeverisë së parë të Kosovës, që të ketë një mbledhje të tilla për pjekje, për bashkëpunim, për harmonizim të legislacionit, të standardeve të ndryshme, më thonë, ekonominë, kulturë, tjera, tjera. Por këto qytetërisht kanë munguar për vitet e tëra, do të thonë kanë kaluar 15 vjet nga tani, do të thonë viti 14 është i formimit të qeverisë së parë të Kosovës pas luftës dhe akoma jemi në nivelin kur bëhen mbledhje për folklorizëm, më mendoj. Natyrisht nuk kam kujtë kundër që të mbohen, të pak të mbohen, dërsa ju hargjohet folklore, mbohen një herë, dy herë, tri herë, katër herë, pesë herë, dikur lodhen me folklorizm dhe edhe janë nisin me menduë që do të me bëdi shka konkrete. E kjo konkrete, natyrisht që i duhet Kosovës, i duhet edhe Shqipërisë, i duhet edhe Kosovën, është një pararendje drejt bashkimit e Europian, ku ti duhesh me harmonizue ligje po mendoj duhesh me standarde me Greqinë, me Serbinë, me Suedinë, e ti nuk e ngjeni me bë për shembull me një komb i cili është komb vëlla me ty, që rrjedh nga një njëjti brum etnik, nga një njëjta histori, edhe nuk e ngjeni me bë këto gjëra, atëherë do të thotë që tregon që je shumë i papërgatitur për bashkimin evropian. Çka pritet të realizohet? Po mendoj, por nuk ka ku me ditë çka, për shembull. Një gjë që unë kam pritur të jetë një bashkëpunim, për shemb, mes ministrive të jashtme të Shqipërisë, të Kosovës, është rreth ambasadave të përbashkëta. Edhe Kosova dhe Shqipëria kanë numër të madh ambasadash për ekonominë që kanë. Më thonë, le që ta personelin që i kanë janë do bëdhe avgjijat që s'kymë kërfar punës se po shihet rezultati ju, vish e shihni për shumë një mbledh një kur festohet 28 nëntori ose 17 shkurti, edhe kur ata i thrasin kurin diplomatik edhe i thrasin vend, kush ju vjen nga të vende. Ma shumë të e vjen e drejtori në Ministrinë e Jashtme, ju vinë bashkëdhëtar, eventualisht ambasadori Macedonisë, i Shqipërisë, ose i Kosovës, anasjeltas, por nuk ju vjen as kolegu, po mdoj kolegët e vetë, ambasadorët vendeve ndryshme, në ato pritje, as nuk ju vjen gazetarët njohur atyre në ato vende, as biznismen njohur, në më hënë këtë regonë se ata s'kan arritur me depërtu, s'kan arrit me bo kontakte në vendet ku ata janë një koqirë, sepse cilë është detyra një ambasadori, ose një punëtori të ambasadet që është në një vend aty, me kriju lidhje, me kriju kontakte, me kriju mundësi, të më thonë për firmat, për kompanit biznesit, për institucionet kulturore, për agjensit kulturore, për OEC-t, për klubet të ndryshme, për shambull, që me vu kontakte, me njës të ndryshme nga bota, po ku janë to, do më thonë, si janë kërkun. Pse anonën tjetër ka hargjohet bugjet shumë i malë, por qëfar është me interes? Me interes është do më thonë që të pak të nëmës hargjohen që shumë para, që një s'ka pëse tjetë për shemull, tre ambasador shqiptari në Zvicër, i Shqipërisë, i Macedonisë, i Kosovës, mund të bëjnë që një ambasad, do më thonë, të paguin që rren e është asona ambasadës përgjysmë, ose që ambasadorit jetë një i Shqipërisë, Kosova për shumë të ketë vetëm një përfajsus aty një zëvëndës ambasador, ose Hana Sjeltas, e këshu më radhë, dhe më thonë, një përfajsus, dhe më thonë, e tjë. Këmërrish e egziston, është në rishë në kohë, egziston, në disa rënda dhe është, po, pak e zbatu, po, unë do të them që aje qëfar i vynë Kosovës, dhe tash në vitin 2015, më ledhet e tila në qëvrije Kosovës, si qdo është me mbajtë me Macedoninë, me Malin e Zi, edhe këto, edhe me realizue, edhe këtë projektin, edhe për ambasadët për pashtë, por edhe për qështet cilat jenë diskutu me Shqipërinë, tash më veç mu diskutu edhe me Macedoninë edhe me Malin e Zi, sepse është interes i Kosovës me shpërthy blokadën, me shpërthyje, izolimin, edhe me i tregu bashkimit e Europian që është në gjendje më integru me bashkimin e Europian, për me i përshpitu hapat e vetë.
Mi do të kalojë te zoti Gjeci, si e shihni ju marrveshën? E shihni si folklorizëm, publicitet them ashtu apo si të nevojshme dhe të dobishme për të dy? Po, gjithçka që duket kuriozë duhet përkthehet si folklor. Në fund fundit përdorimi i flamurit shqiptar mes të Shqipërisë është plotësisht natyrshëm dhe i domosdoshëm. Mendoj se në këto takime normalisht e ka një pjesë edhe të PR-it, një pjesë të publicitetit, marketingut politik dhe ajo pamje me të vërtetë ishte një pamje e bukur. Dhe kishte një mesazh. Mesazhi ishte yjet, me sa kuptova unë ashtu si u interpretu, nuk ishin yjet e Kosovës, por ishin yjet e Bashkimit Evropian. Për të transmetuar një mesazh që qëllimi jonë është që nëpërmes Bashkimit Evropian të integrohemi dhe të bashkohemi. Domethënë, të shmangemi këtë termin klasik të bashkimit kombëtar. E para, nëse shohim marrveshjet për nga përmbajtja, edhe marrveshjet e 19 janarit 2004, por edhe marrveshjet tash janë jashtëzakonisht marrveshje të dobishme. Janë marrveshje të formuluara mirë dhe marrveshje të nevojshme në mes të Kosovës dhe Shqipërisë. Sa i përket implementimit, disa prej pikave dhe u përmenden, ka ngjesë. Ne implementim ka ngjesë, ne zbatim këto marrveshje fare, gati fare, nuk janë marrur seriozisht. Dhe në këtë kuptim duket se kjo është bërë për formë, këto marrveshje janë bërë për formë, për të thonë se po bëjmë diçka, por në fakt nuk ka pas në përmbajtje, nuk ka pas zbatim të këtyre marrëveshjeve. Shqipëria fatmirësisht ka çfarë t'i jap Kosovës. Normalisht shteti shqiptar nuk është shteti i cilin Kosova do të dashuronte, nuk është shteti më i fortë që cilin ne do të dashuronim që ta kishim si një shtet që do të na prit drejt proceseve euroatlantike, por është një shtet i cili megjithatë gjendet shumë përpara nesh, edhe në kuptimin e integrimit evropian, edhe në kuptimin e stabilitetit si shtet, e një ekzistence më gjatë si shtetërore dhe sovranitetit që ka. Dhe në këtë kuptim, Shqipëria ka çfarë t'i japë Kosovës. Prandaj, Kosova nëpërmes Shqipërisë mund të përfitojë, edhe në kuptimin diplomatik të përfaqësimit që Shqipëria mund ta shfrytëzojë infrastrukturën diplomatike në gjithë botën për të ndihmuar Kosovës në procesin e njohjeve, në procesin e antarësimit në organizata ndërkombëtare rajonale euroatlantike e tjerë. Normalisht që mesazhet që vijnë nga Shqipëria në mbështetjet e Kosovës janë më të forta se sa mesazhet që mund t'i thoshte vetë Kosova, si që është edhe mesajë për liberalizimin e vizave që e përmendi Kryeministri Shqipërisë, zoti Edi Rama, normalisht ka një peshë tjetër kur vjen nga Edi Rama si një vretje ndaj Bashkimit Evropian për mungesën e liberalizimit të vizave për Kosovën. Ndërkaq marrëveshje të tjera praktike, të cilat u përmendën këtu sa i përket tregut lirë, zhvillimit përbashkët ekonomik, heqjes kufirit e tjerë, janë marrëveshje praktike për të cilat mendoj që të dy shtetet nuk kanë tregu një gatishmëri çfarë është dashur. Në letër, gjithçka duket në rregull, por në praktik deri sot nuk kanë tregu vullnet për të bërë këto ndryshime. Pse mendon që pse përgjigjen më të mirë do duhet ta japin ata, por ne mund ta themi me fakte që zoti Mojna i përmendi disa nga ato probleme që gjinën, dhe deri sot ne prap presim kufi me Shqipërinë, prap kemi probleme me tregtinë e lirë, etj. Nuk është realizuar marrveshja e energjetike e cila është para pa që Kosova në gjatë një periudhe të caktuar kohort furnizohet me rrim etj. Domethënë shumë marrveshje kanë ngjecë. Pse kanë ngjecë? Normalisht përgjigjen duhet ta japin institucionet. Ne këtu mund të konstatojmë një mungesë të vullnetit të institucioneve për të zbatuar këto marrveshje. Normalisht që një pjesë tjetër e rëndësishme e marrveshjeve është edhe fakti që Shqipëria dhe Kosova mund të bashkëpunojnë edhe në kundrejt shkëmbimit të informacioneve për të kundërvi krimit organizuar, i cili pa diskutim është një ndërpikat e dobta të Kosovës dhe të Shqipërisë, kontrabandës e tjerë, dhe në kuptimin e shkëmbimit të informacioneve këto dy shtete pa diskutim mund të mbështesin njëri tjetrin. Për momentin. Zot Lepoja, do shta u diskutua dhe e keni atë se çfarë... Shë shodohet me përsërit parafolësin me cilin pajtojmë që definitivisht jo zder është folklorizëm kur i ekspozojmë dhe më onë ose e kryojmë atë skenën me simbole tona qoftë qytetrimit tonë, qoftë edhe të përkatësisë, nuk po polemizaj me ty vesh po bisedoj. Po më dhe se më kryot kështë kuptimit të shkust. Folklorizëm, kuptimin kur ti folë vesh fjallë, s'ki vepra, në atë kuptim u cilësu si folklorizëm, jo përshkak prezensës lamurit, ose të shka tjetë. Ideja është se kë bezat është një takim që ka të rezë vëmendin e medjave edhe ndërkomtare, është për cilë me vëmendje edhe pej faktorve ndërkomtare në këtë rast edhe atyre evropian, ku Shqipëria është kandidatë, ndërsa ne jemi në atë fazën kur
po e shprejmë me Zotë dëshirën që edhe na tym në atë proces pak më seriozisht, po fatkeqësisht nuk është duke u hap ajo rrugë. Çka mund thuhet se për mendimin tim ishte një prezantim i mirë, ishte një hap në drejtimin e duhur, edhe një hap në drejtimin e duhur, qoftë ajo që në drejtimin e Evropës, qoftë ajo që kjo vërtet të bëhen takime rutinë, të cilat në fakt do të koordinohen dhe do të sinkronizojnë veprimet e përbashkëta me të cilat do të racionalizojnë me buxhetin edhe me kohën edhe me gjitha resurset e tjera për të arritur qëllimet të cilat pak a shumë janë të përbashkëta në shumë fusha. Pse? Takimi parë nuk dha rezultate, i dyti me gjithat e përshjet që ka një levizje për parë. Unë mendoj se ka pasur levizje strukturore edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Në fakt, në Shqipëri tash është një fazë e levizjeve strukturore, sidomos rreth Zotit Meta dhe rreth grupit të ti. Ndërkohë që në Kosovë ato gjëra domethënë janë zhvilluar më njerë pas zgjedhjeve dhe me vetë koalicionin e qeverisë që kemi tash, kemi pas një zhvendosje për këdo që dënë me po realitetin për bindje time, kemi pas një zhvendosje të fuqisë politike në këtë drejtë. Edhe vend të fjale, po më duket që tash janë skenë dy byrokraci në kuptimin një negativ të fjales, të cilat po përpiqen me sinkronizue edhe me bashkëveprua në drejtim të bashkimit evropian. Unë mendoj që kjo është një perspektivë e pa evitueshme. Mesazhet që ishin, nuk ishin mesazhet folklorike, nuk ishin mesazhe të gabuara, përkundrazi, ishin një thirrje në vlerat qytetëruese të shqiptarëve edhe vlerat qytetëruese evropiane. Kështu që unë mendoj që ka qenë një zhvillim pozitiv. Shtoj edhe kësaj, këto mund të kuptoj ma mirë edhe me zhvillimit e fundit që zhvillu në Kosovë sot, heq ma largë me kafën e famshme që u pi në mes dy vijave në ndoshtë ekstreme, dy popive që kanë luftuar me zveti. Kështu që këtë kjo e jep një pasyrë të këtë asaj që janë fakt që përzhvillohet në këtë procesin e integrimit të vendeve balkanike drejt BE-s. Qëka në bëndë besojmë që të zbatohen të marveshje nëse ato të parat në betën ashtu vetëm në letër? Qëka cilë është ndryshimi që tani duhet i besojmë se këto marveshje duhet të zbatohen? Jo, nuk këndoj në ndryshim, përveç në ndryshim kohë, po më ndoj sepse unë përmendi këto që është vendosë fëqia politikë në Kosovë. Fëqia politikë në Kosovë nuk është vendosë, dhe më thonë është e njëta parti që ka sëndu këtu në Kosovë që nga vitit 2007 sëndon akoma, por dhe më thonë nuk ka në drejtim kur fashë vendosje, por kalimi i kohës e bandë vetëm. Dhe më thonë vetë fakti që ne të është bojmë presion, që vetë që abo me ato marveshje që në shullë të së botë. Nuk është e në gjashë mëri me atë ndrimin e liderit që kur në Ramboje, kur zotë tha që e vunë para zotë Trugova, apo tash zotin Mustafa, që e vunë para zotë tha që nuk është e një loj një zhvendosje të... Kalimi kohës se bëndë vetën, dhe më thonë presjoni që bëndë media, kjo emisionet tjera që mund bëndë, dhe më thonë që o bëndë me marveshë, pëse së zbatu kjo, pëse na parojmë që një pjesë shumë të rëndësishme përveç asoj liderve, përveç ministrave që përmehu, janë aparatët të cilat administrohen, dhe më thonë nga politika, cilët drejtarët që përnojnë në përministri, që duhet me vunë zbatim këto, edhe ta e në pjesë rëndësishme
e gjithë këtyre ndryshimeve. Edhe për me vun devize këta mekanizma, në vitet një presion, në vitet një kulturë përgjithshme, e cila vihet shumë nga dalë devize. Edhe prandaj mendoj që do të ketë levizje për parë, nuk mendoj që do të, sepse unë thash për mendimin tim, unë kam mendu që këto që a bo dhe që thash, mendu që kjo ka më bo në vitin 2001, 2002. Më honë, dhe për thash unë... Që nëse si të vënum, në që se këto levizje do të bëshën dhe në 2002, Kosova thash e shkonë në antore bashkimit e Europian, ishë harru njohja. Qëfar kushte ka pos atëherë dhe në thotë që, po, që pos, ta rritën të marveshje? Nuk ka pos ide, nuk ka pos gatishmëri, dhe më honë për me bo. Sa ka pos fuqi dhe në thotë që ta organizoj një... Po, po shqie që s'ka pos, e zvarë... Sa ka pos fuqi dhe duke pos për asy se edhim rolin e unë miku cili ka qenë atëherë? Po, dhe rolin e mikut ka qenë i sfidushëm, mendoj që... Sa që shpesh heri ka këtu edhe ligjet për zdyti, do në thotë, pëse se nuk kanë qenë, do në thotë... Mendoj që na nuk e këmi shqipë... Ja, edhe Shqipëria morë status në kandidatit pasi hyrin Lazarat, pasi e theu strukturën e asoj që quaj krimi organizumi, që e mantë të ngrësht pak a shumë shtetën... Mendoj që unë miku... Në unë miku... Në është apritet edhe pej neve këtu... Vish pak, mendoj që unë miku nuk e këmi shqipë e ka qenë një shansë për ne historike cila nuk është shëzu. Unë dojtë sepse kemë mujtë me arritë për mes unë mikut edhe duke bashkëpunu me unë mikut në mënyrë ma kreative, sësa që kemë bashkëpunu kemë mujtë me arritë shumë a shumë sësa dhe tani si vendi i pavarë, por u ka lutash, ajo ne jemi këtu ku jemi. Por, kur jemi të bashkëpunimi, kemë edhe një gjëmë ndesha të përmendë sektorin e medjave të zonë. Do të thimë pak më vonë, do të kalete Zati Morina. Zati Morina, i shefni si të vëndshme këto takime? Jo, nuk mendoj që e në vëndshme, pavarësisht se... Edhe e cekët me herët aty të patatët domodë, ndërshë nuk do të fokusohen, po i dim problemet cilat kanë dohë shpesher me, sidomos me prodhimet vendore, të cilat janë blokuar. Ne mund të... Vëndshme dhe të vëndshme të domëzdoshme, këto. Si do qoftë... Vëndshme të domëzdoshme, ne mund të knaqim edhe të knaqim vetën edhe me dekorin, edhe me flamurit. Evaluojmë flamurin tonë, ku që zi knaqim, e du, me puthim, e bëjmë gjithë shka. Nuk mendojmë që gjithë shka është folklor në kuptimin pejorativ. Mirë, kemi nevoj dhe për një folklor t'il dhe është mirë që ka njëherë e shpalosim edhe identitetin tonë, që dikush ka munges dhe bënë këto për kompenzim. Mendoj se në radhë parë Edi Rama po e bën këtë kompensim të mungesës e identitetit e ti edhe si kryeminist edhe si lider i shqiptarve dhe deklarimet e Zotit Rama janë kryesisht folklorike dhe po e bën në radhë parë për nevojët e ti personale politike që ta shtrijë ndikimin e ti sidomos në Kosovë për shkak se le dim që ai me gjithatë deri vonë vazhdon në fakt mos jetë lider i pranueshëm për gjithë shqiptarët, për shkak të deklarimeve të tij, për shkak të veprimeve të tij, edhe për shkak të pozicionit të tij si lider i një partie socialiste. Zoti Rama ka bërë mirë që ka vënë theksin të çështja e liberalizimit të vizave dhe i ka dërguar një mesazh të fortë Evropës se vërtet është turp i Evropës. Po për mua dhe për shumicën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, Zoti Rama do të tregohej lider i sinqert e jo lider folklorik, sikur këtë mendim të ti, t'ja thoshte edhe Angela Merkel, t'ja thoshte në Bruxelles të gjithë liderve të Evropian, sëpse para Isa Mustafës dhe para popullit shqiptar s'ka që ka i thëtë Evropës t'i e plak. Në edimat të thënin pejorative shqiptarve, Evropa është një kë plak. Prandaj, kështu prafërsisht të shpre dhe Zoti Rama në Tiranë, tha turp, tha është për Evropën, pëse s'po hepë libra. Turp dhe t'ishte për Evropën dhe në fakt qëllimi ose efekti më i madh do të ishte sikur Zoti Rama të kishte atë guxim për lideri politik dhe t'ia thoshte në Berlin, në Paris, në Rom, sepse ata janë ata që vendosin për liberalizimin e vizave. Jo Isa Mustafa. Nuk e kemi dëgju. Nuk e kemi dëgju. Unë po them për atë që kemi dëgju. Spaku këtë nuk e ka thënë. Zoti Rama do të duhet të krenohej ose do të kishte arsye të përmendte investimin në spitalin e maternitetit në Kosovën Lindore, por që premtoj, por ne kemi pa historien nga Radio Televizioni Kosovës, se aty as nuk janë bërë investimet, as nuk janë realizuar në fakt
ato 100.000 euro apo sa u përmendë 50 plus 50. Pra, në Preshev edhe me tutje nuk kemi një spital ginekologjik ku do të duhet lindin nënat shqiptare të sajone. Dhe pjesët që gjithë shqiptarët e Kosovës lindore detyrohen me shku në Vranjë edhe në vendet tjera me lindë fëmijë. E premtimi që dha Zoti Rama se do të ndërtohet ai spital nuk u ndërtu. Pra, ky për mua është një folklorizëm politik kryesisht nga kryeministri i Shqipërisë. Ai sikur dëshiron të hyjë në zemër shqiptarëve të Kosovës me fjalët e tij patriotike folklorike. Në fakt, unë po jep edhe shumë e vërtetë dhe ju ftoj që edhe median e juaj të hemtoni, edhe jam shumë i sigurt se Spitali Maternitetit në Preshev nuk është i hapur për shkak se qeveria shqiptare nuk e ka kryer fare obligimin e vet, ndërkohë qeveria serbisë natyrisht që asgjë ka nisë këtë punë fare, sepse nuk ka interes. Në ndërkohë që kemi kryeministën e serbisë që vjen hapni maternitet në një fshat. Në fshat tonë këna. Të kanë marrë fjalën për shtohet natalitetit. Dyta, ajo që unë nuk pajtohem me zotin Lepaj dhe nuk është mirë të bëjmë krahasime tash kafja e Daçiqit me Thashin në Tiranë, nuk është që takimi i Isa Mustafës me Edi Ramën në Tiranë, Daçiqit në Prishtinë dhe Isa Mustafës në Tiranë. Për shkak se jo, mendoj se procesi integrimeve shqiptare nuk do duhet të krahasohet në asnjë mënyrë me integrimet e këtij Ballkanit në Evropë, për shkak se edhe Serbia dhe Shqipëria tashmë janë në Evropë në kuptimin e lëvizjes lirë. Ne kemi me të fundit. Në mes të shqiptarëve të Serbisë dhe të Shqipërisë. Po ne unë nuk do doja që integrimi i Kosovës të jetë peng i Serbisë, sepse për shkak të Serbisë. Po nuk është mirë që ne ta bëjmë punën që për shkak të Serbisë të mos shkojmë në Evropë dhe për shkak të Serbisë të mos ta ishte dëshira pajtohem jam me ty 100%. Nuk mendoj se liberalizimi i vizave në radhë të parë mbaret prej Serbisë dhe nuk do duhet dhënë Serbisë një rol të tillë të kushtzimit të integrimeve të integrimit të Kosovës për shkak atakuat thotë që me Daçiqin na pin kafe në Prishtinë apo në Beograd. Kjo çështje nuk do duhet lënë në dorë të Serbisë, por integrimet shqiptare. Spaku integrimit shqiptare, jo vetëm ato evropiane, nuk do duhet të kushtzojnë dhe nuk do duhet të ishin barrierë e nënshkrimeve byrokratike ose të mos implementimit të marrëveshjeve të drejtashme. Unë prapë po them dhe po e marrë shembullin më banal, nuk po duhet pa kamiona të kompanisë Pestova që presin ose që kthehen në Morin dhe nuk po duhet pa kamiona të cement të Greqisë por të Shqipërisë që nuk pengohen të hynë Kosovë. Pra, duam diçka të ndjeshme, marrëveshje të prekshme dhe marrëveshje të cilat e mundsojnë integrimin e përgjithshëm të shqiptarëve në rajon. Pa integrim të shqiptarëve në rajon, nuk mund të them shkojmë në Evropë. S'na duhet Evropa nëse ne jemi të ndarë. Zoti Gjeci, po deshët... Po deshët të procesi i integrimit Kosovës në strukturat europiane dhe euroatlantike, pa diskutim që ndoshta në procesin, në këndvështrimin negativ, në këndvështrimin blokus, Serbia ka rol shumë më të madh dhe më të rëndësishëm në integrimin e Kosovës se sa ka në ndihmës në kuptimin pozitiv Shqipëria. Por këtu po flasim ne për Kosovën dhe Shqipërinë si dy shtete të cilat mund të ndihmojnë njëra tjetrën në këtë proces. Fatkeqësisht ne jemi shumë mbrapa edhe Shqipërisë në drejtim të integrimeve. Shqipëria ka bërë shumë hapa përpara dhe mos flasim se është antare e NATO-s, ka statusin e vendit kandidatë të tjerë, por edhe në kuptimin e brendshëm se 100 sa vjet ne po, mund të nuk po bëj ato krahasime, por nëse flasim për një integrim të gjithë rajonit në Bashkimin Evropian, atëherë duhet të shikojmë se ku gjendemi. Desha ta përjashtoj këto, sepse keni plotësisht drejt, do të kthehem në kontekstin e brendshëm të strukturës shtetërore që ne kemi. Edhe në kontekstin e strukturës shtetërore që kemi, kriminalizimit të institucioneve të tjera, Shqipëria ka bërë hapa përpara, ka bërë hapa konkret për cilët një ndërta u përmend Lazarati, kohëve të fundit është hapë debati për dekriminalizimin e parlamentit dhe të institucioneve në Shqipërinë. Në Kosovë, këtë debat asë që ka fillu dhe asë që ka një atmosferë të tilë për të fillu në procesi dekriminalizimit të institucioneve nga individ të cilët kanë kapur institucionet dhe të cilët i ndërtojnë institucionet dhe i menagjojnë ato prej pas luftë deri më sot me vullnetin e baza, një vullnet të tyre bazu mbi dëshirat dhe interesat e tyre personale. Sa Lazarate, po ndalëm të Lazarate, si pas disa informacione dhe që kanë bërë, do në dhe në Shqipëria ka shumë Lazarate.
Lazarati ka qenë emër. E kemi komplet verin e Shqipërisë Lazarat. Dhe cilat janë hapa që për ndërmirën për deri sa... Për deri sa gjitha herë. Po, është tim tjetër. Një tim tjetër, por... Rosti tjetër dhe kriminalizimi i institucioneve. Rosti fundi që ndodhi me s'tyre. Qka për ndodhi? Qka për ndërmirët? E ka hapë debatin në Shqipëri. Një debat i munguar në Kosovë. Në Kosovë asë që mund të flitet për dekriminalizimin institucioneve. Sepse nëse flitet për dekriminalizimin institucioneve në Kosovë, flitet për kupolen edhe për njerëzit cilët e kanë menaxhu shtetin që një kohë gjatë. Në më thënë, këtë debat në Kosovë asë nuk bëhet. Në Shqipëri, fatmirësisht ka fillu këtë debat. A do të mund të përballoj Shqipëria procesin e dekriminalizimit institucioneve, tash mbetet shihet. Por ata janë një hapë përpara sepse kanë fillu debatin. Dhe kanë procese të hapura tash gjyqësore, me cilat mund ta shohim se si do të përfundojnë. Lazarati ka qenë sinonim i të keqes në Shqipëri, ka qenë sinonim, ka qenë pika ku Bashkimi Evropian e ka bloku Shqipërinë. Dhe ka qenë një sfidë për institucionet, për ta institucionet e Shqipërisë për ta tregu vetveten. Sa i përket figurës së Edi Ramës, pa diskutim që ai nuk ka qenë i pëlqyer në Kosovë, por unë mendoj që ka tregu veprime ose nëse mund të quajmë çdo deklaratë folklor, unë nuk do të thoja kështu, unë mendoj që deklarata e tij në Serbi ka një peshë për te folklorizmit, ka një rëndësi të veçantë për çan një mesazh tek institucionet, tek populli, tek Bashkimi Evropian, për qëndrimin që ka Shqipëria, edhe përballë Serbisë si një forcë natyrisht një forcë relevante në rajon. Unë mendoj që kishme pas peshë, nëse kishme dhënë parëm atje në Prishtinë. Eu kishë me dhënë deklarata. Dhe dhëmë një deklarata, nuk ka kur farë pesh. Ajo, në që se ti ja fjallë boshë, nuk ja vepra, ti ndikon negativisht, nuk ndikon pozitivisht. Nuk besoj që Shqipëria bënd blokohet për 50 apo 100 euro për ta dëshmuar. Po, në pëse s'pe dëshman atëherë. Po thu, nuk jam në shqici për... Ase, që ti atërë, që ti porët? Kjo më ndodhë pas 2 mujve. Shka nëse ndodhë pas 2 mujve, s'ka ndodhë dhe rritani. Nuk mund të kapim i tash me një vëprim kasë në gushme. Nuk është ashtu. Ta cenojmë krejtë procesin. Jo, e mundet ndodhë pas 20 vjetë, mundet me ndodhë pas 200 vjetë. Po problemi jo pëse s'ka ndodhë dhe rritani. Na po flasëm për një periur. Qfar avoti kohër ka posë për implementim? A e dini? Brenda vitit ka qenë premtimi se bile brenda vitit do të përfundojë dhe do të përrohet spitali maternitetit. Objekti. Jo, është nuk është se sa ai s'ka bënë nomen me ato që ka deklaruar në Beograd, veç që ka bërë bllok, sepse jo ka bërë shefin njerëzve, pak që janë tetun, janë inferior kashi servis edhe kur ja ban bam diçka aty në syje, e sheh që bëhet nervoz aty, da çica, a thonë se mirë ja bën ja se po ku gjë s'bën, s'është ku gjë. Do të bëmi edhe superior. Po superior nuk e ka gazu kur fal superioriteti, nuk është barabarsisme. S'është ai superioritet, superioriteti kur ti tregosh me vepra, me superioriteti është kur ti superioritet është edhe kur Angela Merkel të mbështet kryeministin e Shqipërisë më shumë se sa kryeministin e Serbisë dhe kur jep atij hapësirë dhe rëndësi. Në shtetë sepse Gjermania sepse Gjermania është aliat historik i shqiptarëve. Nuk është i sërbëve. Si që është Rusia aliat historik i sërbëve, Gjermania është aliat historik i shqiptarëve. Se nuk mundu të këtë Gjermanis para ordjes e Edi Ramës kryeministë të Shqipërisë. Por dove në kohën, jo, pa gjithmonë, pa e ka për... Jo, me nuk është shtu. Dhe deklarata... Hirapor që është... Gjermania tjerë dhe kanë mbështet tradicionalisht Shqipërin, përvërshisht kushka që... Para shumë një matje, sa për një orin tonde, ne dim... Unë e disfakt që Gjermania është të bile ka qenë edhe në kohën e Enver Hoxha, sepse përpjekjet e para të diplomatikit Genscher ka qenë nuk pikërisht Gjerman, ai i cili ka insistu edhe me kriju investime edhe në kohën e Enver Hoxha. Mësë bënë këto jo vetëm për Edi Ramës. A mund të të plasë? Edi Ramës i tha zonja Merkel të në thëtë se jeni si me një farmyre pris i balkonit në disa procese. Nuk e ka thonë askujt më herët. E boni pris të proceseve dhe e vëheqik. Pa, jo. Edi Ramës ka qëllu rasisht kërministë në kuon kër i ka thonë ka mund tjetë gjdo kush kërministë. Po jo Edi Ramës personalisht. Jo, ka mund të mi thonë. Jo, se ti për personalizën këtë punë. Thu si Angela Merkel pas ka simpati për Edi Ramës. Ka mund të mi thonë me Sandi Berisha. Para një vitë. Dhe i ka thonë. E para refuzoj me më tregu për mbështetjen e Gjermanisë historikisht, sepse di sa që kemi aleat të fuqishëm procesin ndërkombëtor dhe na ka ndihmuar në çdo proces. Por, sjellja e Edi Ramës si kryeministër,
pa diskutim që e ka ngrit nivelin e vullnetit të mbështetjes së Gjermanisë kundrejt Shqipërisë në procesin e integrimit. Jo, mos ki argumente sa kot po fol. Nuk ka argument kundër. Me kur gjo, Edi Rama nuk është u tregu si lider, si kryeministër, për shembull, ma i zoti se Facos Nano, ta zonë. Adhe në Sputmaras, ose se Pandeli Majko, ose se Ilir Meta, ose se Liberisha, absolutisht, ase ma thunë një argument. I morë, më kondra, më të rrë dhonë nuse. Në shteti i kriminalizum, ku edhe vetë kriminalizum, ne edhe vjedhin edhe punojme. Krason tash me një... Zotis pa hiu levizjet e fundit, arrestimet e shumë të dënë thëtë, nuk është se s'ka bërë levizje, Edi Rama. Ka bërë shumë levizje, dhe sot ta thëmë vetëm një rast, ta thëmë vetëm një rast. Se vetëm në spitali, që unë personalisht kam pas punë, në ditë vetë fundë, nëse shkoj në spitalin Tiran, ku do që shkosh? Asë që vjen shprejë t'ja përmenë që ti një lek. Dhe policia. Shkom Prishtin, ku edhe këtu kisha rast ditë me parë, dhe në thëtë, nuk mund me bazën. Spitalet, dhe në thëtë, spitalet që janë ashtu urgente, apo në urgente, ku dhe në thëtë, më ngujnë mjetët dhe nuk i vjen marrë pse ti merr parë dhe thotë unë ta sjell apo ai ta sjell. Mjekë. Ose mos ndalë semafora, shet të sjellin e policisë. Lëvizje, si komentoni këto lëvizje, gjitha këto arrestime, gjitha këto nga Edi Rama, nuk e kanë krijuar një imazh pozitiv për parabasisë ndërkombëtare? Ju po komentoni lëvizjet, cilat më në fund vinë si rezultati i pjekurisë çushrisë. Po këto lëvizje kanë nuk ka. A shihni një ndryshim shumë të madh ndonjë edhe kur erë se Liberisha edhe kur erë se krahasimin e vitit 2015 e mund se Liberisha pat një progres. Domthon progresi është jo brenda por fat dashnia s'kam unë shikoj ndryshe, nuk i shikoj se ti me unë shikoj ndryshe. Unë kur analizojmë një shoj si x e y-a, nuk ishë shoj si figura të. Unë thjesht abstrahoj simpatinë ose antipatinë për kur e bëj një analizë për së. Po nuk ka dallimi tash ti nuk mundesh me krahasue kohën vitin 2015 me vitin 1995. Me thonë për llojin e kompjuterave që ekzistojnë tani me ato. Edhe thashe është jemi ma mira, po ma kesh nuk krasot me ato, se i kemi kompjuterat ma të mirë. Sepse kjo është rezultat i kohës i zhvillimit global. Po krasot ku ka qenë Shqipëria në 91, 92, krasim të zonë me vendet e rajonit, edhe ku është tash në krasim me vendet e rajonit. Që kjo krasim bëhet? Në këtë aspekt, do më thonë, nuk ka një levizje, do më thonë, ka një përparim, po nuk është një këcim. Nuk mund është me thonë që Edi Rama ka bo një revolucion në procesin e zhvillimit të shtetit. Pa, në të potiv, po thu që i ka këcim, unë po tham që s'ka këcim. Nuk ka zhvillim, thash, ka përmisim të imajit, ngritjet për ngritjet imajit. Po që zhvillim, po nuk është zhvillim është... Porcet shtetit. Shqipëria ka vunë kërgjese përcimit të shtetit. A di që të me thonë zhvillim? Zhvillim është kur Turqinë e Erdoganit me Turqinë e para Erdoganit. Sëpse këcimi është shumë i malë, në zhvillimi të që të tri e u të rësët. Që dy vite, dënë thët, asë dy vite të plota jo të Edramës, ka dënë thët një figurë pozitive Shqipëria para Bashkimit Evropian, apo jo? Ka një përmisim. Po thëmë, ka një përmisim. Zëti Lepoja, që më ndonë thënë ju për... Po mendoj që pak, zëti, s'pa ju pak po operon me hartat vjetra, dhe me proceset vjetra, nëse tash nuk këmë të rëhënë fjollë, e kësha thonë edhe pse për mendoj është. Me përfëndua fjallin. Unë mendoj që konjunktura aktuale është kej tjetër prej asaj që ka qenë në periud në formimit kombëve, është e vërtet që luajnë rol edhe fuqit që i përmeni Zotis Pajiu. Po përgjithsisht, tash jemi në një fazë tjetër, Serbia dhe Shqipëria kanë kaluar atë fazë, ka qenë problemi me orientimin sërb, a do tjetë orientim rusë, prorusë, a do tjetë orientim evropian, dhe këtu faktorit Gjermoni është të vërtet që kaluit një rol, edhe është të vërtet po ashtu që faktorit Gjermoni ka qenë prezent në Serbi vazhdimisht
gjithë ata lider në Serbi që kanë nisë reforma evropiane, pa ka shumë kanë qenë në ndikimin e boshtit Gjerman, dhe të thash ashtu. Në onën tjetër edhe në Shqipëri është doshtë mu po a ka fuqia, a ka potencë Shqipëria me u shput pe krimi. Nuk është e vërtetë që nuk është zhduk krimi, është e vërtetë që ka laboratore poshtë e naltë, po është e vërtetë që Lazarati ka qenë një nga ato grupët që si duket ka pasë ndikim të qendra e pushtetit, të qendra e vendimores dhe faktor të evropiane kanë pasi që një qeverisje e tillë nuk mundet me pretendu mu hynë në Evropë pa e spastru këto lidhje me këto struktura. Po ashtu, Kosovë kemë posë edhe ka, unë mendoj që ka ende problemet cilat duhet më uzjedhë para se më ardhë në fazën në të cilën ndodhen në Shqipëria edhe Serbia. Në Kosovë është strukturalisht shikue, ekzistojnë tendencat fuqishme, kjo që e përmeni të intereseve neo-osmanistit, do të thësha, në unën tjetër, po edhe panslave, cilat me monopolit ndryshme, me kartelit ndryshme, jo formale shpesher, ka një ndikim tjerë zakonshëm në rjedhat të ne. Këtu që edhe të ne, si duket, Zoti Mustafa ka marrë besimin që me bo këtë shprerje, këtë shkputje për i këtyre vijave të ndikimit, jo se do t'i zhduk ato, ashtu si nuk janë zhduk asë Shqipëria, asë Serbi, fuqit jo evropiane, do të thasha, mos të përdore fjallë të për të forta, kunder ose ku të diun atje, po besojmë që administrata e shtetit, qeverisja do të mundet me u lirua sa do kudo për këtyre fuqive dhe me u fut në atë ingranajën e proceseve evropiane. Prandaj, thashtë edhe në fillim që shpresoj që këtë bëhet rutinë edhe të definohen qartë interesat e përbashta edhe me të të merën byrokratë, se vetëm të ne e fjalla byrokratësi gjithmonë merët kontekst negativ. Në fakt, punët kryesore në botë i krymë pikrisht do byrokratësi të organizuara mirë, të sinkronizuara mirë, cilat janë të disciplinuara me krye vendimet e politikës edhe vendimores. Vetëm së thimë një është, duhet morë këtyë dhe njëherë dhe me deviju pak temën debatit, du arbrit veç me akujtu se në kohën e Sali Berishës, Shqipëria, sepse... Këtë e opinioni publik. Po, ti nuk po pajtu është se po shë vetëm lula të Edi Rama, e unë po du me gjithë një lullë, po s'po mu me gjithë. Ja, ka posë dhe Sali Berisha lullën atë fazlicin, e ka posë një lullët që majke nga dhjetin saksin. Edhe Edi Rama ka posë qilëqin e Goran Bregovicit, që e ka për kujtim, që e ka dhuru, që një këngëtari shumë i popularitor, e ka dhonë, e ka shpallë qytetarë nderi. Por duhet të temë që në kohën e Sali Berishës, Shqipëria është prenu antare natës një nga arritjet më të mëdha për sigurinë në vendit. Në kohën e Sali Berishës është bërë liberalizimi i vizave një nga proceset e lëvizjes lirë më të arritshme në këto 50 vjet për shqiptarët në Shqipëri. Dhe në kohën e Sali Berishës, Shqipëria ka apliku për statusin kandidat dhe po thuja 90% të rezultateve që janë gjetë ose të detyrave që i ka plëcu qeveria Berisha, është prenu pastaj në kohën e qeverisë Rama. Pra, nuk po du me bo kush më shumë, kush më pak. Por problemi është, ajo që unë dua, dhe besoj dhe gjithë dem, ne po duam pak më shumë punë se sa fjallë për Edi Ramës. Pra, ne jemi të knaqër me dronin që po është në gjithë nga njëherë Edi Rama, në midis Beogradit, dhe mirë kanë bo që kanë shua dronë, që i kanë kopë sërbë. Po tash për te i dronit, u knaqëm ne me dronin, u knaqëm me flamurin, u knaqëm me dekorin. Ne po i dum paret, kushtimisht tonë, po i dum që në pikën kofitare në Morin, mos të ketë më pengesa të mallarve në Kosova, dhe në pikën kofitare në Morin, mos të ketë pengesa të mallarve nga Shqipëria. Kjo është ajo që e dum ne të gjithë. Pra, këto që të shështë... A kemi krynë nga Kosova pjesën tonë të detyrave për këto proces? Nuk e kemi krynë, nuk po them që Edi Ramën... Une po them nuk po du me pas për ngesa të mallarve nga Kosova në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Kosova. Pra, na po du me zimandatet të kaluara qeverisë, cilat levizje i bonin këtë drejtim, zotit Sali Berisha. Edi Ramën e kemë vetëm që 2 vite kërëministër. Mirë, mirë. Po, pasi... Po, cilat ishin levizjet dhe në thotë në këtë drejtim, se i përket... Nuk di pse duhet na të orientojmë debatin cilat e levizja kryesore që ka bo se Sali Berisha është në rruga kombit.
Pa të lutem, jo, nuk ka qenë, jo, ka qenë rruga e kombit, rruga e kombit ka qenë projekt, jo, të lutem, jo, ka qenë projekt që është pengu nga Edi Rama. Madje, është kritiku me të madhe nga Edi Rama. Është fillu nga qeveria Majko dhe nuk dijen ku kanë shku parë. Prandaj, mos ta orientojmë në debatin, a është më mirë Edi Rama se Liberisha. Ne po flasim, ne po flasim për bashkëpunimin ndërshtetëror mes dy shteteve sovrane, për të cilat prej vitit 2000 ka pasur. Por nuk mundemi ne tash me miqit para pushkatimit të as Liberishën, as kryeministat e hershëm të Kosovës pse se kanë bërë. Ne po flasim, nuk po him, po dilema Berisha apo Roma. Dhe atëherë ne po flasim, për mundësinë. Jo, nëse thom s'ka ndodhur, kjo ka mund ndodhur më herët, do të thotë. Po s'ka ndodhur, po tash nuk mund ti, nuk mund ti pushkatojmë na këta pse s'ka ndodhur. Po çështja është dhe ta shtrojmë debatin mes bashkëpunimit të dy shteteve dhe të një kombi. Prandaj jo pa qëllim, do shumë e vend që u quhet një rrugë një komb, sepse kjo është një realitet dhe ne s'mund ta mohojmë, ai që mohon mohon vetveten. Por për te këtij dekori folklorik. Po çes po i them folklorik, politik. Po duam që kjo rrugë të bashkoj këto dy shtete. Dhe bashkimi i shteteve nuk mund bëhet vetëm me një parolë në Tiranë. Bashkimi i shteteve bëhet në pikën kufitare në Morinë dhe në pikat kufitare ndryshme. Pra, kur ne e shtrojmë një rrugë të përbashkët, të rrugëtimit tonë njëherë mes dy vendeve, dhe po e përsëris edhe njëherë, nuk mund të kemi integrim evropian qofse nuk kemi integrim të plot mes dy shqiptarëve të gjithë rajonit, posaçërisht mes shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Shqipërisë. Dhe un personalisht do të isha shumë i lumtur sikur nesër mëngjes të jepej lajmin se qeveria e Shqipërisë ka derdhur 50.000 euro në konton e pushtetit të Preshevës për ndërtimin. Qoftë edhe i vonuar, e arsyetoj vonesën. Por ne po kërkojmë që këto gjëra pas nënshkrimit të marrëveshjeve në Tiranë, po du me pa faktikisht gjërat cilat levizin. Unë pra po them, unë dua të besoj se kësaj radhe qeverit e Tiranës dhe Prishtinës e kanë seriozisht, dhe unë dua të besoj dhe dua të shpresoj se të gjitha marrëveshjet, pjesa dërmuese e marrëveshjeve, do të fillojnë të zbatohen madje shumë shpejt. Unë po jam shumë i sigurt se s'paku kështu kanë deklaruar dhe ministrat që kanë bërë marrëveshje, se këtë vit nuk do të kemi pengesa në pikën kufitare në Morinë dhe ju e dini, besoj se shumica prej jush keni shku verës, keni provu me, ose keni qenë në Shqipëri, pavarësisht që është hjek, dhe më thonë kontroli bëhet vetëm një pik, për të shkuar, për të nxënë plazhin durs, duhesh të ngritesh në ora 3 dhe llogarit një orë gjysë ke pritje në pikën kovitar. Këto gjëra duhet të hiqen. A mund ta bëjnë, do të thotë këto dy shtete, këtë pa ndonjë marrëveshje? Kjo është pjesë e marrëveshjes, si lëvizja e lirë, bëhet një kontroll rutinor çdo i lisinti, çdo i 50, sikur Gjermani, Francë, lëvizja e lirë. Atë këtu. Por jo, kjo është pjesë e marrëveshjes. Është pjesë e marrëveshjes. Unë po pres që këtë herë nuk do të kemi pritje gjatë. Do të implementohet. Listës serbe nuk i ka pëlqyer ky takimi që u bën Tiranë. Shumë të shqetësuar. Po nuk do të më marr shumë me reagimet e domthonë Beogradit në kur ti keni agjin përpara, kur ti të vinë çka don, nuk të interesant se që thonë tjerët. Ti këqyr me realizuat në qëse ti, në qëse ne kemi më pas orientim Beogradën, në më thonë dhe bërin tu, në qëse Beogradit të të shurë, na po bëjmë kontra, se kështu, atër në gjithë mund kemi me hush rrugën edhe Beogradit kome lujtësi. Edhe Serbia është një faktor cili do të ndikon në integrimet evropiane. Aja në që se din që ti ki me reagu kontra, për shumë, aja ta ban kontra që ti me reagu, do më thonë të rinton ty. Mirë po, mirë po, në që se ti, në që se ti, në që se ti, vishë pak. Pe gatërojmë për qëtetet, se si pas në gjithë, ta është lista sërbe nuk atë bëjmë Serbin, këta në kom i Kosovës. Aja është shtetë tjetër e debatit. Po, në nëllë. Konceptin e kombit kosovar. Po, nuk është lista sërbë, se nuk i takojnë sërbët e Kosovës kombit kosovarës. Në ato... Kujt i takojnë? Hadë të qënë libra e nësën, kujt i takojnë? Kujt i takojnë? Kujt i cilit kombi të takojnë sërbët e Kosovës? Në tërë po të kalëzaj. Kombit sërbë apo kosovarë? Kombit sërbë i takojnë. Kombit sërbë. Me plan... Ne kombi shqiptarë.
Komit Kosovari takojnë shqiptarët e Kosovës. Kjo është definume me planin atisoret. Po që me bo që ata njëzit si kanë dhuvë. Si pas një koncepti shtetërore, mundat më thonë që shtetarët e Kosovës. Jo, për pas e si denatua, Fadil. Mësin në një nësan që të zdi. Nuk është të qeshtja e dina si dik. Po nuk është din se pëse ti... A pajtosh, apo s'pajtosh me po. Po nuk është punë se ti po thuë, ti thuë, ti pëtë din që amenoj unë ma mirë se sa unë në qemë këtu. Ti po më thuë, unë se këmë thonë asë njerë që sërbë të Kosovë si i takuin komit Kosovë. Pse po fullë? Kur se këmë thonë? Kush i takuin komit? Kush i ka thonë, e këmë qaru, kush i këmë të tira shkullë për këtë punë. E ka thonë edhe atisore, lezoj planin atisore. Ko? Edhe të lutem tash mos se më edhe ka lënë hanë më tosh mos e shëndroj cila kundër më kuptuar mos e shëndroj ironizimin tash në leksion shkollor ato mund të televizion më mbaj po nuk ka hije dëgjoj nuk ka në librat ja kum lexuar unë kjo është një ironizim edhe në paradizim në fakt i këtë asot. Po, pak është ndihshëm. Është ndihshëm. Është ndihshëm. Është ndihshëm. A di pse jemi ndihshëm? A di pse jemi ndihshëm? Sepse ka 20 vjetë që une flasë për një gjë dhe ti, ose edhe shumë tjerë se ti, une kam dhënë një definicion. Aje e definon kombin kosovar që shdonë vetë, e qëto që e definon vetë, qëto e kundërshtonë, edhe njerë thët kombi Kosovar multietnik, tani e kundështon thët që s'munën me konë, se s'munën shqiptarë të sërën me konë një kombi. Kush e ka definu si multietnik? Kush se ka definu kombi Kosovar? Kombi Kosovar është kombi monoetnik, multifetar. Ato, pse atisori, kur, dëgjo, prit pak. Unë e di që a ka thonë ti. Unë e di që a ka thonë ti. Se po më dhukë, se po më në gjithë dishka që asë më thonë. Që është javë që nësë jem të upojtu me. Mirë dhe ti së mojnë, po atër më së më në gjithë një dishka që ka nuk e këmë thonë. Pse ti the lista sëpës nga i takonë në komit Kosovë. Pse e thua ato atër? A i takon as i takon? Po nuk i takon. Oke, debati vazhdo. Jo, po pse e thua ti kur nuk është të zonë? Emanuel, nuk është një debati për kombin Kosovar, nuk është te me debatet dhe mund të shterët dhe mund vetëm debatet dhe si është për pjesës dërmuse që nuk pajtojë. Me lejën i tërri një përgjitë. Po jo, pytja është për reagimin e listës sërpska. Unë ishtë duke u përgjitë, në ato në reagimin e listës sërpska. Me ku për mërë drejten të tash një shqiptarët me bo kom Kosovarës, shtetarët e tjertë Kosovës, edhe pëse në shtetasë Kosovës, mësë me bo Kosovarë. Tash kjo është pak, është të qeshtje për një debat akademik, pak ma dzotë, po ajo që deshta unë me thonë me këto është... Fatin, zëtë lepoja deshta të përës, qëfar kumë bëjën shqiptarën për shqivë? Se në komë, se s'kanë në komë të të poshtetit. Që është mund të unë ata nëse nëse... Po janë shqiptarët një. Unë... Atëra du të lugaritëm gjithë si shqiptarë, apo duhet t'i ndomi në bazë vendev ku jetu me dhe si kumbër? I ndërruar më dhe në thamë. Egzistojnë teorit ndryshme për kombin dhe zotnija, për që afojnë një teorit tjetër, unë për që afojnë një teorit tjetër. Për me pasë e ishte, jo e mendimja, nuk është mendimi. Pa diskutim, se shqiptarët atë e nuk është vishë mendimja. Komësia atyre është komësi shqiptare, pa diskutim, atë e në komë shqiptarë, një e që shqemi edhe na komë shqiptarë që jetojmë Kosovë. Këtu është edhe qëllimja me qitë në dritë të reflektorve këtë pyetje që e boni edhe Emanueli. Nëse përthirë... Zëti Lepaj, vetëm pak të talejon për gjithët Zëti Spahiju, pas taj do të vazhdojmë, do të kalejmë. Ishte të isha të këpija parasysi si po të devijo debatje. Unë pak e shumë e thashtë, dhe më thënë, nuk duhet bazohme në atë se qëfarë thotë. Dhe më thënë, kjo është një hap që është dashtë më bo mati, është mirë që bo, ma mirë vonë se sa kurë, marveshët, është mirë që me bo presion që këto marveshët mu realizu. Lisa Sërpska, Beogradi, shola shkujen të protestu, por kjo nuk duhet me avu veshën. Një sen që edin që është mirë, duhet me bo. Kush dhe që e kundështon atë,
edhe ta duhet, duhet me paqu, te ke fun. Fakti që kundështon lista serbska dhe Serbia, mendoj se është do të merret si diçka pozitive, për shkak se tashmë ne e dimë edhe qëndrimin edhe listës serbska dhe të Beogradit, kashi marrveshjeve, kashi relacioneve të Shqipërisë me Kosovën. Dhe çdo afrim i Kosovës, për të mos thënë çdo bashkim i Kosovës me Shqipërinë, i dhem Beogradit, i dhem edhe Jablanovićit në Leposavić. Për sa ta kanë punë më mirë në Mevecë se sot që kemi na, me qeveria Kosovës. Inshallah i kanë edhe më keq, por problemi është se ne nuk duhet befasohemi nga reagimet edhe të Beogradit zyrtar, edhe të Leposavićit, të Jablanovićit në Leposavić, për shkak se atyre në fakt u pengon ky integrim i shqiptarëve. Që është ajo që mendoj se ata do të duhet kërkojnë, ose s'pa ku pritet që të kërkojnë një të ardhme të afrat, që edhe qeveritë e Beogradit, qeveria Prishtinës Beogradit, të keni takim të përbashkët, por që në këtë takim, sigurisht se ata do të shtojnë edhe do kërkesa, super kërkesa, ekstra kërkesa, të cilat nuk kanë të ndalër me kërkesa, në bitë gjitha kërkesa të tyre, për një institucionalizim në nivelin më të lartë mundshëm të asociacionit komunave për cilim ata janë shumë të interesuar. Pra, nëse bërtet ose nëse pisket lista serbska edhe Beogradi, kjo është mirë për neve. Tu të merret si një sinjal i mirë, sepse atyre po e dhem. Por nuk po them jo detyrimisht, por prapë se prapë reagimet nga Beogradi dhe nga lista serbska janë të pritura, për shkak se vërtet atyre u pengon çdo lloj marrëveshje që shkruhet mes Prishtinës dhe Tiranës zyrtare. Mano, duhet ditë një fakt, fakti ditur, po çeta kujtojmë këtu se Kosova ka një sër marrëveshjes në shkrumë edhe me Serbinë. Do me thonë një sër marveshës për levizje, do me thonë të modrave, ato kontrol të përbashkët kufirit dhe tjere tjere, ka një sër marveshës, po ashtu të mbetura në letër të pasbatuara, por që dalimi është që për ato marveshje ekziston një presion i madh ndërkombëtar i Bashkimit Evropian për të zbatuar. Ndërkaq Kosova si kundër përgjigje e imponimit që i bëhet për të negociu, për të bisedu me Serbinë edhe për të arritë shumë marveshje, ka zgjedhur që në vullnetin e ton, me vullnetin e plot tonin, të i kundërpërgjigjemi me një sër marrëveshjes me Shqipërinë, që po ashtu janë në interes për bashkët të integrimit të mbarë shqiptarë, do të thoja fillimisht. Pra, këtu një lloj balanci në mes të imponimit që na bëhet për të bisedu me Serbinë dhe vullnetit ton të lirë për të arritë marrëveshje me Shqipërinë, të cilat marrëveshje në qoftë se mbesin në letër, atëherë nuk kemi përfituar asgjë përveç folklorit për folklorit të përbashkët. Të përbashkët të dy kryeministra, se mja përmend këtë kryeministrin e Kosovës, nuk bën këtë rast, por në folklorit të përbashkët sepse janë pjesë edhe Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa dhe Edi Rama janë pjesë e përbashkët të këtyre marrëveshjeve dhe nëse ka folklor të këtyre tre figurave që janë kyçe në arritjen e këtyre marrëveshjeve. Por ajo që ka munguar deri sot është energjia dhe vullneti për të zbatuar këto marrëveshje. Zbatimi i marrëveshjeve kërkon energji, kërkon vullnet. Ky vullnet ka munguar. A do të ketë vullnet matutje? Unë mendoj që nuk mund ta lënë shoqëria kosovare dhe shoqëria në Shqipërisë, nuk mund ta lënë vullnetin e institucioneve këto marrëveshje. Duhet një presion. Jo kombi kosovar. Jo kombi shqiptar. Por shoqëria kosovare, domethënë që pjesa kthej e shqiptarëve në Kosovë, e pjesë e shqiptarëve në Kosovë, ti bëjmë presion institucioneve dhe këtu një rol të madh duhet ta ketë opozita. Që fatkeqësisht në Kosovë është kombi është bashkia apo shoqëri çfarë? Kombi është etni, është kombi. Tash. Po s'është një kombi, çfarë definon kombin? Gjuha, kombi është etni, etni o bashkësi, kjo dallimi. Gjuha, gjuha, kjo është teoria jote. Teoria, teoria 90% e shqiptarëve është kjo që po e them unë. Ajo që po e thu ti është jote ja dalin Matoshit. Sa telefonja? Po. Se të mbetëm bërë standartë të gjithë, për asyju se filloj vetëm dhe botin më. Në është e në fakt, në ashtë edhe unë për isha pak dasha keq, kështu kure e nguca pak, ne edhe se më dukë që ke veni për reklamë pak. Po... Me se reklamën e pak unë për dalim. Po është ndroj në antë reklamë. Okej. Unë edhe e thashtë edhe në fillim, këta e në hopën drejtim duhet. Natyrisht, dikuj do t'i kishte përcyllit që do t'jetë udhëheci këtyre proceseve dikush tjetër, edhe në Kosovë ashtu, edhe në Shqipëri ashtu, edhe në Serbi ndoshta ashtu. Jemi dëshmitarë që në Serbi këto procese për udhëheci njerëzit cilët kanë qenë shumë afër sheshelit dikur, kanë qenë nxënës ti.
po që erë momente, ose kë daci që ka qenë ajo rroja ekstremizmit në kohën e vetë dhe i ka arsitua pikrisht krimet e maqinerisë serbe që janë bënë në Kosovë. Po që tash erdhe koha aj me që mesaj drejt, nashtë edhe këtu ka folklor, me që mesaj drejt Evropës që kanë pi kafe në Prishtinë me Hashim Thacin, me ato të cilin kanë luftu deri djetë cilin fund-funit edhe pikrisht për që aty në qarqe, nashtë edhe për qarqeve tira për kontestojnë edhe në kuptimin e lindshmërisë. Po, si do qoftë, këto janë përshjet që janë procese që ka fillu me nërvëzua qarqet që deri dje kanë qenë pa kontestuashme. Edhe mua kjo po më japë shpresë që procesi po shkonë drejtim duhen. Unë e shohë shumë artikuluese deklaratat edhe të zotit Roma, po edhe të zotit Mustafa në Tiranë. Zotit Roma foli për një kombe dy shtete. Këta i bazamenti i tavolinës ishte i vendosën më njërë në kuqe rrëth një flamuri. Që për muë, ne nuk kemë nevoj me utërpru për identitetit tonë. Folklor ka edhe në Gjermoni, folklor ka edhe në Skoci, folklor ka edhe në vendet e gjithë botës ku kanë folklor, ku kanë traditë pak ma asë edhe. Unë mendoj që ajo që ne duhet ta kuptojmë është që ne duhet kemi vetëbesim, ne duhet të orientohemi ka vlerat qytetruese të evropiane, në jo krejt kultura jo, për kundra zi pjesa me modhe kulturës tonë është kompatibile me këtë sistem të vlerave në cilin ne pokyqemi. Natyresht, ne nuk kemë jetua në shoqëri urbane si që kanë jetua kombet më të përparuame në Evropë, po si do qoftë edhe të ne kjo është një levizje përgjithshme, dhe të tësha, në gjitha viset ku jetojnë shqiptarët. Edhe ajo ondra që përmende i shumë në deklaratat e fundit, ondra evropiane, është ajo që ndoshta edhe une, edhe Bajrushi, edhe Nezi, edhe tjetër du të këshëm ndasht që kjo tjetë mundun tash. Ajo shlyrja me gome kufive, ndashta shlyrja edhe fatkecive historike që ka ndodhë për ata kufi, po ajo po duke për rezulton e pa mundun edhe për rezulton me pasoja dhe me dome cilat ne tash nuk jemi të gatshëm të paguajmë edhe nuk është mirë ndoshta që po e shohim perspektive pikrisht në këto procese edhe unë mendoj që për te deklaratave patriotike në thojza duhet lonë punën pikrisht birokratve, pikrisht njerëzve që bazohen ligjë që i njohin proceset që janë të zhvillu edhe gjithve bashkarisht në hapët e rrugat cilën ne në fakt po e dëshirojmë se ne mund t'japim deklarata qëfare duesh po që një moment mjaftoj mund njës me dhjetra me autobus edhe me lonë krejt lirinë, krejt pavarësinë edhe krejt folklorën edhe krejt kombet qëfar ndash i nezit, ndash i ati, ndash i ati, edhe me shku e dikun edhe më ushtrenat kontenirën ati edhe me këndu kongën e gërbetit, aj tipin në video që pat miliona klikime në internet. Ideja është që unë besoj që do të realizojnë këto marveshje, sepse tash ka ardhë momentit që me punë më marë njerës që e kuptojnë procesin, e kuptojnë ligjin edhe unë besoj që këta janë njerës të duhen me zhvillu këtë proces. Falem të zëti Spajo. Në këtë drejtim, edhe për temin që përplasim, mendoj fakti që në Kosovë njerëzët shumica absolute, njerëzëve nuk e kuptojnë se qëfar është kombi, me vetë faktin që bojnë pyjtë krasime mes shqiptarë në Kosovë dhe në Prishtinë dhe në Maqedoni, dhe më thonë kjo të pengon shumë në zhvillimin tonë më të tjeshëm. Dalimin me shqiptarën në Kosovë edhe në Macedoni, edhe në Malzi, edhe atin Shqipni, edhe në Përshev, nuk është në gjuhë, në gjakë, në kulturë, në traditë. Dalimin ato se shqiptarën në Kosovë mundët më bo presidenti venit, mundët më bo kryministër, e udhëheqë shtetin. Shqiptarën në Përshev nuk mundët më udhëheqë shtetin, sepse atje shtetin e ka ndorë tjetër kosh. Prandaj, shqiptarën në Përshev o minoritet, shqiptarën në Kosovë është kom. Kjo është një dalim substancial, cilin
Nuk ko... Se duhet na me debatu për këtë temë. Po, sepse... Jo, nuk është minoritet. Sepse ne nuk jemi këtu që debatojmë se çka është... A janë kombë dhe që ka është kombi? Sepse, sepse me kuptu... Me kuptu... Me kombësin... Sepse për me... Kjo nuk... Kjo duhet mu kuptu edhe mundje. Sepse me këto lindë dhe përgjësia. Sepse ta zonë, janë institucionet e Kosovës, ose të morë pej qeverisë, parlamentit, Komisioni Pavarur për Media. Ja pëse për shumë nuk reagon, ta zonë ta morë shumë kur jemi këtu Komisioni Pavarur për Media. Media të Shqipërisë, për shumë, hinë pa kur farë takse në tregun e Kosovës. Dhe rënditën të parat në rënditje, në të gjitha rjetët kablovike. Po, jo, nuk është qështje. Nuk është qështje, nuk është qështje, sepse nëse do të lejohi Alps Komleko me ardhë të pa Dogon, edhe pa të vëshë. Atëherë, a kërë asë në prodhuzë vendorës kështë... Kërë është pojnë të jodë, me ndalu të është mediat? Jo me ndalu, po me vu në konditat barabarta me mediat vendorës. Cilat? Me media, sepse në qësëm... Tregu i lirë më rëvur, për të qëra i regullon tregu i lirë. Për me shku në Shqipni pagun. Ja, ja. Se s'mu është me RTS. RTL, net, gjithat programet, është qështje e tregu të lirë. Jo, është qështje e tregu të lirë. Ne po jemi... Nuk, në dëgjo. Ne po angazhojmë për tyrje në barjerave kufitore në Kosovës Shqipni. Në gjitha fushat. Ndërka që kjo qështje që përmenë ti është qështje e tregut lirë medjave. Jo, qështje e tregut lirë, dëgjohë, nuk është në qëfëse First Channel. Jo, kemë rëzikë Jo, po në qëfëse në First Channel, për shumë pagun talks shtetit Kosovës, për shkak pëse transmiton program, një të njëgjohë duhet, e për shkak së është prezent në tregut Kosovës, një të njëgjohë duhet me për edhe Top Channel. Edhe klan. Ta është ti për të me vënum barjera me së bërë. Jo, barjera. Ti po fletë për pengesat, ne po flasim për marveshje që duhet heqen të gjitha pengesat. Jo, po pikish për të. E levizjes e lirë me Shqiptarë, me Kosovë, Shqiptarëve të Kosovës. Pa drojtë me përte. Atërë, ti po fletë tash për mënyra se si për një barazpesh, dhe tash hajti masim gjërat. Jo, barazpesh. Hajde tash, me qenë se Top Channel, edhe klani e gjitha mediat, Onë Shqipëri janë barabartë, se në Shqipëri e pagun tokë, se njëse pagun sje. Po dhe në Kosovë nuk janë barabartë, sepse kërë e pagun kabloviku në pagun barabartë, si për Top Channel, si për RTL, si për Beno të dyrë, si për Klan Kosova, si për gjitha. Se po folë për në diçka që se spekuptan qërë? Se për gullo? Në Kosovë, në Kosovë, RTK, KTV, 21, First Channel, TV Mitrovica, të gjithë paguin toks shtetit Kosovës, përshka këse emitojnë program. Po dhe Shqipërisi paguin shtetit Shqiptarë. Po i paguin përmesjen të regun Shqiptarë. Po dhe ne përmesjen të regun Shqiptarë. Dhe qëkanë që Shqipëri nuk dojnë me pagu. Po, vëtëm, aj, ndëqo, përmesjen të regun e Kosovë. First Channel është në një digital. Po adhe Alps Komleko i paguin Slovenisë. Po kur hinë Kosovë i paguin edhe Kosovës. Po në kështë kjo malë doganohë që duhet pagu doganohë për hyrë. Po edhe ambasadat me po bashkë të ashtë. As medjat Kosovare, as medjat Kosovare nuk paguin dhe një tokë. Jo, a je për marveshje, për me vënu tash barjera reciproke. Jo, për me vënu barveshje. Jo, për me vënu barveshje. Po për Topçena edhe Klani edhe programet e Shqipërisë kanë deportuar Kosovë me kualitet. Pranoje këtë fakt. Edhe pa toksa. Me kualitet programet. Zoti Spahiu. Edhe pa toksa. Teve Mitrovica nuk shihet në Tiranë për shkak se nuk mundet me përballu kualitetin e programit televizionit Top Channel dhe Klani tjera. Unë e shqyqoj programin... Më nëzitë o rejtë në tërkomtore, më nëzitë o kosovarëve të është. Ti bëne programin edhe unë, edhe gjdo kush, le ti bëj mediat në nivelin e konkurences kualitative... Momentin që i paguj toksat atje, hinë. Momentin që i përbaloj toksat Shqipëris... Cilat toksat në përflasim për heqin e toksave me zdy shtetëve, heqin e barjerave. Top Channel vjen të unë dhe të gjithë shqiptarët e Kosovës, përshkak se ka kualitet programit,
kuptoj këtë si fakt. Po dëgjoj, po dhe, për që ato TV Mitrovica dhe gjitha programet e Kosovës. Po mirë, shkoj jam i heq. Toksa, as televizionet kosovare që transmetojnë në Shqipëri s'kan toks, kanë ndonjë toks. Është do të thotë si kriter që ti ofrosh program cilësor. Si po. Nuk është do të thotë që do të paguash ato. Vet First Channel-i transmeton digital, numër 58. Më herët pak tash. Vetë është televizion i First Channel ku transmetohet në digital numër 58 dhe nuk paguën ndonjë toks. Spoku me djenin teme, do të thotë që kam biseduar me drejtoreshën Antigurën dhe pronarin Valonin nuk kanë ndonjë toks që paguën. Nuk dinë se paguën ndonjë toks. Kjo është fantastik në tregun e Shqipërisë është i barabartë. Po në tregun e Kosovës nuk është i barabartë. Këtë duhet të kuptojmë. Tregun e Kosovës, mediat e Shqipërisë janë të favorizume. Sepse ato janë dhirume... Favorizume janë se ato të cilin program. Dhe kitë shka shëllë, normal që i favorizume... Po edhe Alpskon Mleko është ma mirë se so... Po së mund të krasot Alpskon Mleko, nuk mund të krasosh Alpskon Mleko, do në thot me media. Si mund të krasoj një medium, do në thot me një qumështore. A mund të krasom? Në që se flasim për treg. Është e qartë. Që se flasim për treg. Pembron kulturën tonë komptore, kosovore dhe ka drejt. Po në mërë, po nuk jam për miqin. Pe ati kondi ka drejt. Po tjetër, po unë preferoj me këshirë Top Channel për shumë. Po ti këshyre. Po ti në momentin që pagun, sepse ti, aj po hinë treg, pa toks. Unë po hi me toks. Këtu e dalimi, shumë malë. Sëpse unë dresa paguj toks në shtetit Kosovës, mu e me angazhua 10 gazetarë tjerë, ma shumë. Edhe në këta arsit... A këtë do me thonë na po qesëm na atër... Mediat e Kosovës në Kosovë, jo në Shqipëri, Shqipëri janë barabartë, por në Kosovë janë pa barabartë. Ne atër po bëjmë të po. Në Shqipëri e këmë po platforma atje, po se qatë janë barabartë, po... Ja po e këmë po, këmë po edhe televizionet e Kosovës. Kjo është reciproke. Po, po thamë, në tregun shqiptarë, në tregun shqiptarë, mediat janë të barabarta. Në tregun e kosovarë, mediat nuk janë barabarta, sëpse mediat shqiptarë janë të Shqipërisë, janë të favorizume, mediat e Kosovës, me absurditet... Zëti Spahije, zëti Spahije, pëse s'janë të barabarta? Unë është reciproke. Vëtëm... është reciproke. A dhe shdojsh të të temë? Është fakti që kualiteti... Kosovore... Kualiteti i programeve që ne... Kualiteti i programeve... Kualitet të programeve njërë... Po tjetër që ka kualiteti i programeve... Ani, apo më lehën të aprofetoj mendimin... Po të kuptoj që apo të thua... Po të kuptojn, po s'pe kuptojn opinion i publik... Jo, opinion i kuptojn, po t'i s'po do me kuptu... Ves t'a thëm një zonë... Se ti po folë për kualitet, a e përmeni dikush fjallin kualitet? Jo, ore po du me e përmeni fjallin kualitet. Po prit, atër... Përfundoj edhe për... Unë po them, në tregun shqiptar, mediat, si shqiptare, si kosovarë, si huja, janë të barabarta. Sepse i nënështrohen njëtit lish, njëtit kriter. Po nuk pagun toksa, RTK nuk pagun toksa. Po mirë, dhe unë po thëm që s'pagun, se s'pagun asaj tjetëri. Pa, është reciproke kjo. O njeri, unë po flasë për tregun e Kosovës. E pse po bosh nërvaz? Ku më së po bo, kur së mërë vërë, sigur më së i posë. Po të cëtë buzët e parë. Shtash po dushojnë aftësit intelektualit ua. Pa, e... Serius, po... Jam i lumë dërë që duke përësë antë aftësit intelektualit. Unë po flasë me të, unë po thamë, në tregun shqiptar, në tregun shqiptar, janë mediat janë barabarta, sepse në nështrohet njëti të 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 Sinqerisht, u mundoha me kuptu, mundoha me kuptu, nuk bujta me kuptu. Po, nuk bujta me, sepse kjo s'ka bëthot, kjo nuk... Po, ti nuk po pajtoash me... Viste, ka që se për këtë antipodit, ju falidrojit të gjithë ju që ishet me ne, natën e mirë dhe mirë në beshi.